te kurbetit, ja qonin njeri u të dhimbjen deri në kock. Për nga trajta e për nga dhimbja, as vetë rafsodët nuk e dini me ishin këngë, apo ishin vaj. Prisni nënët, nusët, prisni në lidhi në prag të shtëpis një shamin, shamin e nusëris. Kjera e valviste dhe kohë e nëzinte, duke të drithëruar që të shpresë.